Kompania Telemarketing and Service, një kompani me seli në Zvicër, e cila tashmë operon me filialet e saj edhe në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, sot ka inauguruar zyrat e reja në qytetin e Tetovës. Janë këto zyrat e dyta në këtë qytet dhe të katërtat në Maqedoninë e Veriut. Prezente në ceremoninë e inaugurimit të zyrave të reja, ishin misafir të ndryshëm nga politika, sfera arsimit, biznesit dhe kështu me radhë. Ky investim u përshëndet edhe nga kryetari i Këshillit të Komunës Bekim Mehmeti, cili gjatë fjalës së tij teksoi rëndësinë e investimeve të tilla që sjellin punësimin e të rive. Vërtet është një kënaqësi zakonisht e madhe të gjendem këtu pranë jush. Vërtet emocionuese nga ajo që ndëgjosh kur në një kohë pandemie në vend që të largohen ato punësohen dhe kështu që uroj që edhe kompani të tjera të ndjekin hapat e kompanisë tuaj. Vërtet ndjehem i nderuar dhe i respektuar, por njëkohësisht edhe emocionuar kur shoh gjithë ta të rinë të cilët janë të punësuar në vend dhe nuk kanë gajlen të ikin jashtë shtetit, sepse kompanitë tona kanë mundësinë dhe kanë kapacitetet e tyre të mbajnë të rinë këtu. Presidenti i kësaj kompanie Argjenti Meri, ndër të tjera shprehu edhe mirënjohjen e tij për mikpritjen që qytetarët e Tetovës i kanë bërë kompanisë Telemarketing and Service. Na jemi aty, jemi në kantonin e Zyrihit, jemi në biznisin, në tregun e sigurimeve jetësor dhe shëndetësor dhe në shëndetësor për një afat gjatë dhe në pjesën outsourcing, do më thonë, çka parashihet për një afat gjatë me marë projekte të ndryshme dhe me pru të shtetet ku në kanë punë, aq sa kanë popull. Kjo është pika më e madhe. Tjetër është, na ja nisëm fillimisht në Prishtinë, në Smartcom, ku edhe atje njëjtë e murë shpejtësinë e vetë, ku njihen sot parafasisht janë 300 punësues, dhe sot jemi të telemarketingu, para një vitish me Veli Abdijen, me direktorin e telemarketingut, që ja nisëm në Shkup, me zyrën e parë, dhe sot i kemi punësues parafasisht aktual pa telemarketingun e Tetovës, 70 punëtorë, qka është një krenari e madhe, edhe qka është krenari e madhe për rinin, qka ju apim mundësin me të regu aftësijat e veta dhe me të regu qka është mundur edhe qka mundet na me bo të mundur për juve bashkë. Në fjallën e ti për shëndetëse, drejtori ekzekutiv i kompanisë Veli Abdija theksi në vuri në rëndësinë që ka besimi dhe investimi në kapacitetin e rinisë që janë faktori kyç i suksesit të kësaj kompanie. Por të gjithë këta të rinjë që ishini sot ju këtu, ma kanë dhonë fuqin që mos ndërpritet. Sot është kompania telemarketing edhe me një zyrë e cila është nëmbër 4 edhe dyta në Tetovë. Por, gjatë një bisedimi të shkurt para ardhjes këtu me presidentin e kompanisë, qëllimi jonë, më dha si porosi, është vetëm të punësojmë të rinjtë këtu, të mbajmë këtu dhe t'ju bëjmë kushtet të cilat i meritojnë. Kompania Telemarketing and Service operon me 4 zyra në tregun e Maqedonisë prej vitit 2018 dhe numëronte deri më tani 81 të punësuar dhe sot u hapën edhe 60 vende të reja pune në qytetin e Tetovës.